Mësonte nipin 10 vjeçar të përdorte fjalë banale, tasha e TikTokut shfaqet e rrethuar nga policia, jam gjyshe heroin. E rrethuar nga forcat e policisë, tasha e TikTokut e cila shfrytëzonte nipin e saj 10 vjeçar për të marrë klikime, ka dhënë edhe një mesazh për mediat në momentin e daljes nga dyert e gjykatës. Natasha Rombula e konsideroi veten një gjyshe heroin pasi kishte rritur vetë nipin e saj. Kam rritur nipin, jam gjyshe heroin. Thot midis të tjerave Natasha Rombula. Ajo u denoncua nga ish bashkëshortja djalit të saj dhe pas një hetimi 2 mujor përfundoi në pranga bashkë me të birin Armando Kumaraku me babajnë e cilit rezulton e divorcuar. Ajo mban mbiemrin e bashkëshortit të dytë sipas hetimeve. Gjyshja bashkë me të birin mësonte nipin me fjalë banale në rrjetin social TikTok ndërsa bënin video.